Po thuaj se i gjithë muaj shtatoru karakterizua nga moti qëndrueshëm me diell e temperaturat e larta. Të gjithë besuan se stina e vjeshtës do të vononte paksa dhe një numër i lartë pushuesish ende vazhdonin të frekuentonin plazhin, por vetëm para dy ditësh moti ndryshoi duke i dhënë fund gjithçkaje. Pamjet e sjella sot në ekranin ton tregojnë hapësirat e plazhit të boshatisura, punonjës të cilët largojnë shezlonet nga rëra ku qëndruan për më shumë se 3 muaj. Megjithatë, tek tuk mund të hasësh edhe dikë që përpiqet të përfitojë sa më shumë nga momentet e fundit të kohës së mirë, si ky çift bashkëshortësh të ardhur nga Kosova për të përshëndetur fundin e verës në Durrës. Gjithë s'kina hi, sot përrezit me mirë, mirë, mirë po kalujmë, veni mirë, veni bukur, mirë. Do shëndroni disa ditë nëse temperaturat do jenë të tjera? Po, të jenë temperaturat, rrim të jenë dhe ditë, s'ko temperatura, i kumë pe shpije. Kosovë. Mirë është kohë, po pak ftaftë, është pak e ftaftë. Por ndërkohë që koha tashmë nuk është e përshtatshme për banjo dielli apo për të ulur në det, të shumtë janë qytetarët të cilët kanë zgjedhur të shfrytëzojnë hapësirën e bregdetit për të shëtitur. Është detja që i pastër, ajri i pastër, sa zlonet kanë ikë, edhe kanë dalë për shëtitje. Është një gjë e bukur, natyra është e veçantë, gjë e rrallë, dhuratë është për ne. Vera e gjatë për këtë sezon tashmë ka dhënë lamtumirën e fundit për t'i lënë vendin stinës vjeshtës.